Sot kur të njëse e ke obligim mu falë. Qysh e merë këtë? Kur Allahu Gjella Ola thotë për shambull se ata të cilët nuk agjerojnë, nuk falen, nuk e krynë këtë obligim, i pretë këtë denim. E kësë më radhë. Zemra e këti që po pretendon se e donë Allahu Gjella Ola, qysh e pretë këtë kërsnim? Sot namazi dhe agjerimi dhe obligimi tira fatkecisht për shkak të mungesës e kësaj dashurie, nuk kushton as 40 centa. Një njëri i cili sot, praktikisht po përjecëm, apo në qovë se sot bukën e kemi 40 cent, dhe sot në lajme befasohemi sonë të se bukë është bërë 80 cent. A do të mbetet shtëpi pa bisedu për këtë tim? A do të mbetet njëri pa ushqecu, tash që qëj mujen? Rallë, vëllohi, rallë. Ma dje, nuk do të hezitohet as në protesta, nuk do të hezitohet as në mënyrat të ndryshme të reagimit për të rikthy qmimin në gjendin e ti të zakonshme. Ndërsa, sot dikush prej muslimanëve, kalon 10 vjetë dhe kur nuk i falë 5 vakte, në qovë se i nxje me dit, 5 vakte për 360 dit, 360 herë 5, pastaj herë 10 vjetë, apo sa shkeli janë bën raport me Allahun Gjellewala, vetën kur bie fjala për namazë, më stasin për tjera, dhe gjitha këto muslimani i kësoj kohë, apo, a i për cilë është mërzit mëdhi, i kalen me një grusht kështët, na falë Allahu në jive, apëtën. Dhe kaq, merë fund, hajtë se Allahu konë kënë e qënë gjëhenem, s'na qënë jive. Dhe me kaq thjeshtësi, përbalot shkelje e urin dhe Allahu të zogjen. Pse a thu valë kjo? Pse veç Allahu gjëllë le ola është i parëndësishëm? Pse veç urin i ti nuk karënësi? Këtë tjera të karënësi? Veç ato që ka i thos karënësi, pse? Nga se na nuk e dojmë Allahun për një me, për këtë arsye. Vallaj na nuk e njohim Allahun për një me. Në qovë se një njëri pushtetë që më në thotë, nuk zbatot kjo urdhën, do të burgosësh, ju veçaj, a insiston edhe mahalën me mobilizu në raport me kryen këti urni. Allahu ka thona, hajtë se mahalën ja bojmë kalaj. Të gjithë musliman mendojnë se mahalën ja bojmë kalaj. Vallaj, dini se mahalën mas fështiri mund është me kalu, në qovë se mendojnë se të bojtë kalaj.